Aid Elkarni. Falenderoj ziliqartë tu. Realiteti i zilis dhe ziliqarit. E vërteta e zilis është urrejtja dhe mëria ndaj mirësisë hyjnore që ndodhet tek njeriu. Edhe nëse ziliqari nuk e uron, dëshiron humbjen e saj. Zilia ashtu siç është realitet sheriatik ofetar, po ashtu është dhe realitet shkencor. Allahu i lartë madhërishëm nuk ka përmendur diçka në Kuranin fisnik, pa pasur ajo gjë dispozitën dhe urtësinë e saj. Zilia është përmendur në Kuranin fisnik dhe në hadithet e ndershme profetike në formën qartësuese, që do të thotë se ajo është e rrënjëzuar në egot njerëzore dhe ata që nuk posedojnë përkushtim dhe jetë të bujshme shpirtërore, i godasin me zili robrit e Allahut, të cilve ai u ka dhënë prej të mirave të tij. Diskutimi mbi zilin u përket atyre lloj diskutimeve për të cilat nuk mund të ekzistojë polemika dhe kundërshtia. Vallë, a thua ka argumente të prera shkencore bindëse që e faktojnë realitetin e ndodhisë së saj? Imam Ibn Qayyim el-Jauzi ka thënë: një grup prej atyre me mangësi në logjikim dhe dëgjim e kanë kundërshtuar realitetin e mësyshit dhe kanë thënë se këto gjëra janë iluzione, se nuk kanë në to asnjë të vërtetë. Mirë po, ja që këta janë ndër njerëzit më ignorant përsa i përket dëgjimit dhe logjikimit, mençuror. Janë njerëzit me vellon mbuluese më të ngurtë, me natyrën më të rëndë. Janë larg njohurisë mbi shpirtrat dhe egot, mbi aksionet dhe ndikimet e tyre. Elita e umetit nuk e mohon vërtetësinë e mësyshit. Megjithse mund të kenë mospajtime në shkaqet e tij dhe pikpamjet mbi ndikimin e tij. Ata kanë thënë se Kurani fisnik dhe hadithi profetik e kanë dëshmuar dhe argumentuar se zilia e ziliqarit e dëmton viktimën. Ajo për të cilën nuk ka dyshim, rreth së cilës nuk kundërshtohen as njerëzit e as gjindët, është se njeriu është shpirt, ruh, i cili qeveris qenin e ti dhe dominon ekzistencen e ti. Gjithashtu ai është edhe fshehtësia e jetës dhe pulsimi i krahërorit të tij. Shpirti është si ëngjëjt dhe xhinët, të cilët nuk shihen me sy, dhe ky është një realitet dhe jo fantazia apo mashtrim dredharak. Ky shpirt ndikohet nga spiritualizmi dhe nga veprat e tjera të ndryshme, të cilat rezultojnë me peripeci, kthesa e ndryshime tek njeriu. Pikëllimi për shembull është diçka ekzistenciale që nuk mund ta sjell gjendën e njeriu deri në shkatrim nëse nuk ka ndërprerje ashrim. Edhe gëzimet dhe kënaqësitë ndodh që ndikojnë tek shpirti, ku përpasoj e lumturojnë jetën e njeriu, ja mbrojnë shëndetin, ja zgjasin jetën me lejen e Allahut dhe vënë tek ai në qarkullim energji dhe energji. Djalli i mallkuar që bashkohet me zilin e syrit të ziliqarit dëshiron të përhap në mesin e krijesave të keqen dhe të urojë shfarosjen e mirësive hyjnore tek ata. Kjo është e liga e fshehtë djallëzore që shkakton çrregullime dhe shqetësime tek njeriu i begatshëm. Po ashtu edhe tek vet bëktia shkakton ndikim negativ me një fuqi të fshehtë. Doktor Viktor Bushi thotë: zilia, xhelozia dhe mëria janë tri elektroda në një vend. Ato shkaktojnë helmim, dëmtojnë shëndetin dhe harxhojnë një sasi të madhe energjie dhe fuqie emocionale që nevojiten për t'i shërbyer njeriu për mendim dhe veprimtari. Ibn Qayyim, Allahu e mëshiroft, ka thënë: pasha Allahun, sa njerëz vdiqen e sa të shëndetshëm kapën shtratin në gjendje letargjie, kurse mjeku thoshte: nuk e di se cili është ilaç. Ja ka qelluar, pasi ilaçi nuk gjendet tek mjekësia trupore, por te shkencat shpirtërore, me veçoritë, proceset, metodat dhe njohurinë e ndikimeve të saj në trup dhe shpirtra, si dhe reagimin e trupave ndaj tyre. Këtë shkencë e një, e kupton, e rrok, vetëm elita e shoqërisë.
ndërsa shkrimtari i madh Gjahidhiu në një nga librat e tij ka shkruar: Jeta jote është vdekje dhe vajtim për ziliqarin, ndërsa vdekja jote është dasmë dhe fest për të. Ai beson çdo shpifës dhe nëse flet kundër teje, por përgënjeshtron çdo besnik dhe të drejtë nëse flasin në favorin tënd. Ai admiron vetëm ata që të urrejnë ty dhe urren vetëm ata që të duan ty. Ti prej ti je i pasigurt, dhe nëse largon ferrën nga mjekra e ti, vesh rrobat më të bukura kur sheh atë, i fal çdo rëshqitje mbi rëshqitje, ndreq çdo turpsi që i del nga goja, i beson çdo gënjeshtre dhe mbron derin e ti. Ai nuk vjen tek ti, por të thërret ty tek ai. Ai nuk të gjykon, por të peshon. Gjendja më e kënaqshme e ti është që pasuria të paksohet, humbja të shtohet, të jesh më pak i lëvduar te njerëzit. E nëse qen ka puna aksisoj, atëre fqinjësia me të vdekurit është më e mirë se qëndrimi me të.